kërkesa tona me kohë mbot të ditura në për institucione relevante që nga SSKU ku Ministria e Shëndetësisë dhe tani jemi këtu për t'ju bë thirrje edhe një herë qeverisë të Republikës të Kosovës të marrë për arsyesh prioritet se cila qeveri në botë e ka pandeminë dhe ne jemi një komunitet që duhet trajtohemi si prioritet ja sot ja kur. Të marrë për arsyesh komuniteti infermieror është vija e parë e frontit ku takohet i pari dhe i fundit me pacientin. Prej një ndrimi të natës që është 12 orë, 11 orë është pranë pacientit duke ja dhe ndimin kërkesa jonë e drejt dhe direkt ka qenë që nga 18 euro të bëhet 36 euro. Nuk kemi kërku rritjet pagave sepse të ju falenderu këti organizimi sindikal dhe profesional që kemi, ata e kalkulojnë jashtëzakonisht mirë edhe gjendjen ekonomike, edhe aspektin buxhetor të Kosovës dhe nuk do të merremi tani me rritje dhe paga.